Në gjykatën themelore në Ferizaj, u paraqit paratrupi gjykues të akuzuarit për falsifikim të dollarëve. Jefimia Mekiç, Vebiç Kasem dhe Idriz Iseni akuzohen se me 13 gush në filialin e një banke komerciale në Shtërpc kanë vënë në qarkullim 500 dollar me kartmonedha 100 dollarshe, duke ditur se janë të falsifikuara dhe i kanë kombyer ato duke marrë kundërvlerën prej 367 eurosh, pasi që aparati kësaj banke nuk i kishte detektuar. Prokurori Rasim Aloku tha se nga prova që do të paraqes prokuroria, do të vërtetohet gjendja e përshkruar në akt akuz. Do të prezantojmë për shikim parate falsifikuara dhe atë 11 kartë monedha në APN-a nga 100 dolar. Do të dëgjohet edhe një dëshmitar dhe nga këto prova do të vërtetohet gjendja faktike, siç përshkruhet në akt akuz. Të tre të akuzuarit u deklaruan të pafajshëm për veprat me të cilat ngarkohen. Përfaqësuesi i palës së dëmtuar, Ardian Kadriu, u deklarua se mbështet akt akuzën e prokurorit dhe kërkuan kompensim për dëmin e shkaktuar. Ndërsa avokati mbrojtës i të akuzuarës, Jefimia Mikiç, tha se paratë falsifikuara nuk janë të mbrojturës së saj dhe kërkoi që akuza ndaj saj të hedhen poshtë. E mbrojtura ime ka deklaruar se paratë nuk janë të saj. Edhe dy avokatët e të akuzuarve të tjerë deklaruan se të mbrojturit e tyre janë të pafajshëm dhe kërkuan që të hedhet poshtë akt akuza. Avokatja të akuzuarit Idriz Hiseni, Zeynepe Zeynullahu, tha se nuk është kontestuese që parat ishin të falsifikuara. Nuk është kontestuese që parat ishin të falsifikuara, sepse ajo është e vërtetuar nga ekspertët, por veprimet e të mbrojturit tim nuk janë përshkruar dhe se në dispozitivin a akuzës shfaqen fakte kundërthënëse. Vendimi lidhur me këtë rast do të merret në ditët në vijim.